Në shkollat e mesme të Gostivarit, ka filluar praktike e mbajtjes e takimeve javore, në të cilat diskutohet për të gjitha problemet dhe vështirësitë që i tangojnë nxënësit, përfshirë këtu zënkat dhe rrahjet mes tyre, pasojat nga alkooli, droga dhe duguri të tjera negative, ndaj të cilave është më ekspozuar mosha e tyre. Një takim i tillë u mbaj sot në shkollën e mesme teknike në Gostivar, ku të pranishëm ishin përfaqësues të stacionit policor, qendrës për punë sociale, drejtorëve të shkollave, Unioni i nxënësve dhe prindër. Iniciativa vjen nga sektori arsimit i komunës së Gostivarit. Udhëhesja e këtij sektori, Aslian Snopçe, tha se takimet e këtilla beson të jenë të frytshme dhe do të japin suksese në drejtim të parandalimit të problemeve eventuale që mund të shfaqen në përshkolla dhe në mes të nxënësve. Ne çdo javë të premteve japim raport nga shërbimi profesional për punët dhe aktivitetet dhe problematikat që u tangojnë shkollave në mes nxënësve. Ne kemi bërë, do të thënë, këtë mbledhje do të organizojmë çdo javë për arsye se nxënësit ta marrin pak më seriozisht dhe ne të jemi më konstruktiv, të jemi më bashkëpunues ndërmjet shkollave, të shpalosim ide të ndryshme, mendime të ndryshme, bashkëpunim për aktivitetet që do të realizojmë. Gjithashtu edhe do të raportojnë shërbimin profesional për problemet që kanë. Në qoftë për shembull ndonjë zënk në mes nxënësve, mendoj që do të jenë mbledhje të frytshme dhe do të japin sukses. Drejtori i shkollës së mesme teknike Besir Saliu thotë se këto takime i vlerëson si mjaft të rëndësishme në drejtim të rritjes së sigurisë në shkolla, duke krijuar kështu mundësinë që pjesëmarrësit nga të gjitha institucionet, nxënësit dhe prindërit, të bëhen pjesë e zgjidhjes së problemeve eventuale. Unë sot jam nikotiri institucionet përkatëse, dhe thotë kemi një takim shumë relevant që ka vlera së pari edukative, funksionale dhe normalisht edhe arsimore. Këto takimet e tila duhet të jenë në bashkëpunim me sipër edhe në të ardhmen, për shkak se të gjitha institucionet relevante duhet të ndikojnë që sigurimi në përshkollat të jetë në nivelin e duhur. Semira Elezi nga Unioni i nxënësve në shkollën e mesme teknike shpreson se problemet e nxënësve që shfaqen sidomos në periudhën e adoleshencës të gjenë zgjidhje nëpërmjet takimeve të këtilla. Sot këtu jemi mbledhur me disa pjesëtar nga komuna, me shërbimin profesional, me drejtorët e gjitha shkollave të mesme, ku do të mbajmë një takim në lidhje me lëndët narkotike, si dhe me problemet që i hasim ne në këtë periudhë të adoleshencës. Uro që këto probleme në kohën më të shpejt të mundshme të zgjidhen, të rritet siguria në përshkolla. Mbledhjet me karakter të tillë do të vazhdojnë të mbahen deri në përfundim të vitit shkollor, ndërsa të gjithë pranishmit konsideruan se ky është një fillim shumë pozitiv drejt zgjidhjes së problemeve në përshkolla.